Pa kohë më parë, një gjykatë në Holandë dënoi me 30 muaj burg 36 vjeçarin shqiptar Eljo Bitri, alias Ervis Bitri, alias Bledar Debrova. Bitri u kap nga policia holandeze në nëntor të vitit kaluar, teksa po kalonte kufirin në delute me letra false dhe tre armë zjarri të mbushura me silenciator. Në pikën kufitare e delute, Bitri po udhtonte me një shofer serb në një makinë luksoze tip Mercedes-Benz. Brenda makinës luksoze, policia holandeze gjeti dhe sekuestroi tre pistoleta me silenciator të llojeve Glock, Sig Sauer dhe Zastava, të gjitha të llojit të kalibrit të 9 mm si dhe 5000 euro cash. Vet Bitri po udhtonte me pasaportë dhe patent false. Autoritetet holandeze kanë dyshime se Bitri ishte rekrutuar për të kryer një vrasje për një grup kriminal në Roterdam, ndërsa më parë kishte goditur në kop një shqiptar në Barcelonë. 49-vjeçari serb Orhan K, I cili po drejtonte makinën tip Mercedes-Benz, ka deklaruar para autoriteteve se ai nuk ishte në dieni të armëve që Bitri kishte me vete, pasi ai kishte për detyrë vetëm transportimin deri në Roterdam. Në armët brenda makinës janë gjetur disa gjurma dënoje të Bitrit, por ai ka deklaruar se ato gjurmë duhet kenë ardhur pasi ka lënë një peshqir në makinë. Serbi Orhan K në fillim u akuzuar për kontraband me qenie njerëzore dhe importim të armëve, por më pas u lirua nga këto akuza pasi u vërtetua se nuk ishte djeni për planet e Bitrit.